Protestuesit në shtete si Pennsylvani, Wisconsin dhe Michigan, që bëjnë thirrje për dhënien fund mbylljes për shkak të koronavirusit, kanë alat presidentin Trump. There are a lot of protests out there. Kam vërejtur se ka shumë protesta atje dhe thjesht mendoj se disa nga guvernatorët janë nxituar. Megjithse këto shtete shpesh mbështesin demokratët, ata ndihmuan presidentin Trump drejt fitores në vitin 2016 dhe mund të luajnë përsëri një rol kryesor në vendosjen e zgjedhjeve të vitit 2020. Mbështetësit e presidentit Trump thonë se ai ka të drejtë të reagojë ndaj kufizimeve të tepërta dhe arbitrare ekonomike sipas tyre të vendosura nga guvernatorët demokratë të këtyre shteteve. Ai dëshiron t'i lejoj shtetet të përcaktojnë masat izoluese, por kjo nuk do të thotë se ai nuk do të kritikojë ata që po e teprojnë. Disa protestues në Michigan kanë qenë të armatosur me armë luftarake. Joe Biden, kandidati i supozuar për president i Partisë Demokrate, ka denoncuar taktikat e kërcënimit të demonstruesve dhe kritikoi presidentin për mbjelljen e mosmarrveshjeve. Kritikët e presidentit Trump thonë se reagimi i paqëndrueshëm i presidentit ndaj pandemisë, duke fuqizuar shtetet dhe më pas duke kritikuar qeveritarët e tyre, është nxitur politikisht për të zhvendosur fajin për krizën larg tij. Nësa ai është në gjendje të ndaj veten nga guvernatorët në këto shtete, veçanërisht shtetet e lëkundura si Michigani për shembull, ai mund të thotë: "Shikoni, është faji atyre qeveritarëve, jo faji im që ekonomia është zhgënjyese. Pra fajsoni ata." Shtetet e Bashkuara kanë rastet më të shumta me koronavirusin në botë dhe mbi 91.000 njerëz deri më tani kanë vdekur nga shpërthimi. Kriza gjithashtu ka lënë në harres pjesën më të madhe të ekonomisë së vendit, duke lënë miliona pa punë. Presidenti Trump po bën presion për të rihapur ekonominë, pavarësisht shqetësimeve nga zyrtarët e shëndetësisë se vendit ende i mungon aftësia e testimit dhe mbikëqyrjes në shkallë të gjerë, e nevojshme për të kontrolluar shpërthimin e virusit. Analistët politik kritik ndaj presidentit e përshkruajnë strategjinë e presidentit Trump si të pamatur, sepse inkurajon protesta të mbushura me njerëz që mund ta zgjerojnë më tej për hapjen e virusit vdekjeprurës. Ata gjithashtu thonë se strategjia është një njohje e nënkuptuar e mangësive të presidentit gjatë krizës. On one level he's saying, hey, you know, re-elect me. Nga njëra anë ai po thot më rizgjidhni sepse un mund ta kthej ekonominë. Në anën tjetër ai po thot e po mirë, nuk kam qenë në gjendje të menaxhoj shtetet dhe guvernatorët në mënyrë shumë efektive. Të 50 shtetet tani kanë filluar të rihapin pjesërisht ekonomitë e tyre dhe një numër prej tyre po përjetoj një prirje të rritjes së rasteve të reja të koronavirusit, duke shtuar pasigurim se si do të ndikojë pandemia në votimin në nëntor dhe rezultatin e zgjedhjeve.